Për të mësuar më shumë mbi situatën e zjarreve në Shkodër, do të kemi lidhje të drejtë për drejtë me korrespondentin e Euronews, Teodor Gjerga. Teodor, përshëndetje. Kemi ndjekur pak më parë deklaratën e kryebashkiakut të Shkodrës, Bart Spahia, i cili e cilësoi situatën kritike. Si paraqitet në këto momente që flasim? Paktën mëngjesin e sot, Emilier, duhet thënë që ka një përmirësim të ndjeshëm të situatës, ku nga gjitha të vatra zjarri aktive që kemi raportuar ditën e djeshme, ditën e sotme janë vetëm dy vatra zjarri të cilat janë ende aktive dhe të dy rastet janë të vendosura nën kontroll nga forcat e zjarrfikse si dhe forcave të ushtrisë që ndodhen tashmë në terren. E vetë në dy zonat ku paraqitet situata problematike është bashkia e Vau të Dejës në zonën e Malit të Jushit, ku sërish është një vatër aktive, si dhe sërish në bashkin Shkodër në njësin administrative të Shlakut, në zonën e Vilzës sërish vion që të ketë vatra zjarit, të cilat duhet të njën të përhapur një sipërfaqe të konsideruashme, ndonë se me intensitet më të ullët se 24 orë më parë. Të paktën forcët zjarfikse dhe forcët e ushtërisë të ndimuar dhe nga vullnetarë ndodhen sërish në terren dhe po vijojnë për të bërë mundur izolimin e këtyre zjarreve dhe shuarjen e tyre. Nëse e krahasojmë situatën me 24 orë më parë, mund të themi që ka një qetësim të ndjeshëm të situatës, ndërsa më problematike ditën e djeshme situata është paraqitur në njësinë administrative të Bërdicës, ku duhet të thënë të paktën nga raporti i emergjencave civile që kemi deri tani, jo zyrtar, bëhet fjalë për një shtëpi e cila është tërësisht e djegur, ndërsa disa të tjera janë të dëmtuar në sipërfaqen e jashtme të tyre, ndërsa janë me qindra hektar tokë të mbjella, por dhe djerë të cilat tashmë janë totalisht të shkrumbura dhe janë të një sipërfaqe e cila nuk mund të kultivohet për këtë vit. Ndërsa në të gjithë qakun, në Malcinë e Madhe, duhet thënë që edhe ato pak vatra zjarri të cilat ishin të vendos, ishin në pushtetin e Flakët ditën e sotme, janë kthyer normalitetit dhe nuk paraqitet asnjë lloj problematike. Teodor, sa i përket hektarëve, sa janë djegur deri në momentin që flasim? Sigurisht që do të presim edhe bilancin përfundimtar. Është e vështirë në fakt që të përcaktohet pasi kemi pasur zjarre të mëlla në disa zonat të ndryshme, por nëse derë më tani mund themi më shumë se 100 hektarë janë vetëm në zonën e Bërdicës, në cilën pati dhe djegjen e një banese, ndërsa sipërfaqja ndoshta edhe më e madhe është në njësinë administrative të Shllakut, ku sipërfaqja pyllëzuar është e konsiderueshme, e cila tashmë është shkatruar tërësisht si pasojë e flakëve. Një sipërfaqe ndoshta të konsiderueshme kemi dhe në rezervatin e Velipojës, ku edhe atje mes ditën e djeshme kishte një sipërfaqe të përfshirë nga zjarri, por edhe në Omare dhe në pjesë të tjera të qytetit të Shkodrës në Bardhe kemi pasur disa hektar tokë të pushtuar nga zjarri. Pra, në total është një sipërfaqe e konsiderueshme tokë, por është ende herët për të vlerësuar dëmet, pasi ndoshta pas normalizimit të situatës do të kemi edhe një verifikim në terren nga emergjencat civile për të parë nëse do të jetë mundur dhe ndihmesa për këto banorë të cilët ndoshta pjesën më të madhe kanë patur dhe të ardhurat tyre nga tokat, pasi e gjithë zona Bërdicës është një kultivuese e produkteve dhe dihet që nëse nuk do të ketë një ndihmës, do të jetë shumë e vështirë për ta përballuar vazhdimsinë. Po, Teodor, pak më parë konfirmove se janë dy vatra zjarri aktive, njëra në Vilës dhe tjetra në Malin e Jushit. A ka banesa pranë tyre, rrezikohen banesa? Në rastin e parë në Vilës, duhet thënë që është një sipërfaqe larg zonave të banuara dhe paktën nga komunikimi që kam pasur me shtabin e emergjencave civile pranë prefekturës së Shkodrës, bëhet fjalë për një vatër zjarri e cila është drejt fundit dhe në orët e para të mëngjesit të sotëm kjo vatër zjarri është vendosur nën kontroll, është izoluar dhe në orët e vijim, duke shpresuar dhe në një përmirësim të kushteve atmosferike dhe një ndalim të erës të bëhet të mundur që kjo vatër zjarri të shuhet dhe të mos vijojë të jetë aktive. Ndërsa në Malin e Jushit, duke pasur parasysh dhe afërsinë e banesave
që janë në afërsitë të malit, pra në afërsitë të zonës, aktualisht nuk paraqitet rrezikshmëri, por në rast se nuk do të ketë një izolim të shpejtë të kësaj vatre, ndoshta në orë të vijme nuk përjashtohet mundësia që të ketë dhe problematikë se i takon banesave. Teodor, falenderoj për gjithë informacionin. Sigurisht që do të mbetemi në kontakt.